Përshëndetje. Jemi në Institutin Kulinar Larancë për të bërë një orë live për nxënësit, pse jo edhe për anglistët. Sot receta e sotme kemi linguini kargalec pomodorini. E kemi vënë për dy persona, por në bazë të gramatureve ne mund i bëjmë edhe për katër duke shtuar në fishin edhe me radhë. Atëherë fillojmë me përbërësit. Kemi linguini 180 gram. Linguini e kemi të markës tonë, është shumë cilësore, dhe e certifikuar që është nuk përësoria nga Komiteti Evropian. Filloj, kemi kardalec 220 gram. Dhe ingredientë tjerë që i kemi po të kompani sonë, si që janë kripa e kuqe kemi zjedhur sot, piperin e kuq, jo pjeks, kemi borzilokun, dhe kemi shtuar dhe për të dërshia dhe pak midhje. Ndërkohë, ne kemi vënë ujin në zjarr, është domosdoshme të dashur nxënës, sidomos për nxënësit tanë, se ndoshta anglisat e dinë, që ujti duhet të jetë i valuar kur le të hedhi linguinin. Pra, e shohim që ujti është i valuar, dhe ne do shtojmë 180 gram pra linguin, masën e zjerjes është dhe në këtë ditë të sotme, ne kemi bërë gati, si që kemi thënë gjithmonë, që për pare se të fillojmë nga puna, ne duhet bëjmë e gati para pregatitjen dhe sidomos produktet të kemi afër që ne mos pengojmë gjatë gatimit. Pra, kemi këtu karkalecat, duhet theksuar që ne kemi pastruar, kemi lënë për bukurinë, vetëm kokën dhe bishtin, dhe sidomos ajo që kemi theksuar, duhet të heqim dhe shpyllën kurrizore që tjetë sa më e pastër në gatim dhe në shije që ne kërkojmë të marim. Gjithashtu, kemi dhe vajnë në ullirit që e kemi ekstra mishë që është dhej kompanis, shumë cilësore edhe kjo, dhe me këto ingredient, ne presupozojmë që kemi të siguruar dhe të garantuar shije që ne kërkojmë. Pra, fillimisht edhe pak vajnë ullirit, në basi e kemi dzehur dhe disfektuar tiganin, edhe pak vajnë ullirit, dhe shtojmë pak midjet, me qësë to kanë qiko në tebër të sa kargaleci dhe pomodorini. Pra, sot ne kemi hequr salsën dhe përdojnë vetëm pomodorini. Bashkë me një gjithë të një që dhe qikojnë në rrav, a vashë a vashë. Pra, duke të razuar e pasteve dhe ligurini, edhe kargaleca, dhe dhe qikojnë në rrav, që do edhin, pak e nga pak, dhe ingredientë të tjere, pra produkte të tjera, që marim pjesë në të recetë. Duke ditë që kakaleci ka një kohë të shkurtër të pjekjes, ne atëherë do shtojmë edhe pomodorinin. Dhe në momentin që ne shtojmë edhe pomodorinin, atëherë e filloj me rrallë. Hedhi pak kripën, kemi përzjedhur sot kripë të kuqe, me i qëpim shumë të lirë është, mund të gjejmë në gjitha dyqanet në Larancë, dhe bashkë me mullinë e saj, pra është një kripë shumë e freskët. Gjithashtu unë përdorë në këtë recetë piperin e kuq jo djegës, kokër, që bluhet në qast në moment. Dhe gjithashtu vendosit edhe pak hudra. Do shikojmë që më vonë do shtojmë edhe të tjera. Pra duke e ndihmuar pak edhe me vaj ulliri për siguri, kalojmë me flakën që ne kemi gjithmonë alternative. E ullim, e ngrejmë si pasë momentin që ajo kërkojmë. Pra, jemi dhe në momentin kër ne pregatisim pra kakalecat me pomodorinin, kemi thënë që nuk do t'i grejmë shumë, se të një pjesë do t'a marim gjatë zjedjes bashkë me spagetin. Gjithashtu, ne duhet që edhe pomodorini ka ruaj në qika të fornë, të qoj aromën, pra të bashkohen njëra me tjetën, kakalecin me pomodorinin dhe përbërësit e tjerë, ne të shikojmë që borzilokun që e kemi këtu, ne të ishte të kishën dhe fresin, por ne kemi dhe borzilokun të kompanis, dhe të erim në fund, gjithmonë në fund. Pra, shikojmë që njëkosisht në dy akrat, shikojmë dhe i linguinin, dhe i risa ajo të nga bërë. Pra, ne kemi njëkosisht këtë me një linguin, pra të zjerë të qastit, dhe receta me formët e një recete të qastit. Do shikojmë që kripët do t'i edhim përsëri, më vonë
kur të hedhim dhe buljonin. Pra unë nuk para përdor që gjigurini të zihet me kryp, por e lej ashtu si që është, dhe tashti është gati ka për të hedhur buljonin. Duke hedhur buljonin, ne do shikojmë që me primet e tjera, pra nuk do shtojmë as urdër, as i gjë, por do shikojmë të shtojmë pak kryp për sëri, sepse gjigurini ne kemi zihet pak kryp. Pra, duke shtuar pak kripën dhe gjithmonë të dashur nxënës, ne duhet ta provojmë, sepse prova është ajo që na bind për çdo gjë. Pra, duke e provuar gjithmonë. Po, kemi thënë do të lejmë pak më të kripur, pse? Sepse gjigurini nuk është zihet me kripën. Kështu që pjesën e tepërt të kripës që ka tiganin në të mes do të afishim dhe ligurini dhe kemi një balancim të kripës të asaj sasije që ne na kërkon dhe organizmi jonë. Pra nuk e shkemi dorë të kripa, por e balancojmë atë dhe jemi gati për të lidhur të recetë. Atë, shikojmë dhe njerë për ligurinin. Si gjithmonë, në përgjësi, ne do lem paksa al dente, kuptohet, vetëm që ose do na kërkoj njëri më shumë të zjerë që rrallë në tollë, se shumica sot kërkojnë të al dentja, dhe ne du të mësojmë me të fazë, ndërsa si pas dëshirës pasaj, mund të zjerë më shumë sa kërkon edhe klienti vetë. Pra. Shikojmë që ne këtu kemi gati, kemi edhe kripën, pra, ta përsërisim dhe njerë, pak urdhër në fillim, kripën, piperin e kuq, dhe kemi gati pasaj për të vënë edhe pak majdanos të fundë, pak borzilot dhe një pjesë tjetër të hudrave. Për t'i dhënë një shije, nuk nga shkelim dorë dhe hudra pavarësi se sot në tokora duhet ne ta përhashmu qik më tepër hudrë, por ne do bëjmë atë që bëjmë si recet klasike gjithmonë që ne e përdojmë. Shikojmë që ligurin e kemi gati, e kalojmë në kumës, pra e kalojmë në kumës, dhe atëherë fillojmë ndezin përsëri tiganin, duke të razuar e pasere, një ingredientet që kemi thënë për bërësit kërësorë të tyre dhe lidhen me njëra tjetën dhe të najabin dhe të shije që ne kërkojmë dhe e fund. Pra, duke i pastruar kërëlecat mirë, ne shikojmë që merë një formë të bukur, pra, shikojmë dhe shtylla gruzori që është e pastruar, dhe shtylla gruzori që pastruar, sepse shpesherë harrojmë në njërët, dhe e lejnë pa pasturur atë dhe ajo fillon dhe kërcet në brojë si pun e rërës. Pra gjithmonë duhet pasur parasysh në pastimin e saj. Atë duke pasur gati, shikojmë që edhe salca fillon dhe lidhet bashkë njëra tjetërën, pjesën më të madhe duhet lidhi dhe spagjeti me atë albuminën e saj, pra ligurini, sepse kemi zerë dhe kemi të qastit, dhe veprojmë me recetën si më poshtra. Ju thamë që kemi për 2 persona, kemi 180 gram, kemi të shkruar dhe atëm. Atëre, fillimisht, ne bëjmë të ligurini, duhet të shtypet paksa jo të shtypit, po ta sotësojmë bashkë me salcën, ta fithi dhe ajo aromën e kargalecit, dhe pastaj jemi gati dhe për të tira. Ne do të alëm dhejnat gati, do t'jen asë thartë dhe asë njonë, por të ketë atë sukon që formohet, që jetë dhe shihet dhe e mban një kosisht ligurinin, e mban të freskët dhe të njom. Pra, avash, ne shikojmë, pra që fillon dhe lidhet. E ngrejmë dhe përsëri pak të gjarin, në shikojmë që unë punojmë me flakën alternative, pra e urë, e ngrejmë, si pas momentit, si më të kërkojmë. Gjithmonë, me flakë avash, është gatimi më i siguruar nga shia flasin. Nëzitimi është i tepërt, sepse kohën e vetë do kjo dhe ne do jabim ashtu si që kërkon të kohën e sajë. Ne kemi gati këtu për 2 persona, kërkoshim atëdojt, kemi për gati për pjatanzëm, ne kemi gati këtu, do shikojmë se si do veprojmë, dhe në fund, që me të malim dhe shihën e sajë që me i kërkojmë. Një shije fantastike, për të garantoj,
po të aprovoni të dashur nxënës, vetëm të dishni hap pas hapi këshillat e mia. Ashtu si kemi vepruar erën e parë, gjatë mësimit kur ishim bashkë, që e përdorëm vetëm me midhjen, ne sot po përdorim pra vetëm me krakaleci, pavarësisht se e dëmuam çik me midhje për të dhënë një shije. Jo, kam thënë që guaska e midhjes ka një shije fantastike gjatë lëshimit. Ne e përdorim këtë edhe në supat e peshkut, edhe në supat e frutëve të delit. Shikojmë ndërkohë që fillojnë duke u lidhur ajo pjesë që ju tham, nëse e mbani mend, dhe me midhjen, dhe e lëm deri në gratë që ajo të formohet të supën e saj që ka dhe shijen. Dhe unë du t'ja u tregoj që ka dhe shijen, po e mban edhe pinguinin, e mban të freskët dhe na jep atë ndjesin e një recetë fantastike, sidomos në këto kohra që jemi dhe shpi, kujtojmë detin atë në ngarë. Sa ta kalojmë këtë dhe uroj, jeni të gjithë mirë, dhe sidomos ta kalojmë edhe këtë situatë ka që të vështirë. Erdi koha pra të edhim pak sa majdanos, pak udhra të grira, për t'i dhënë dhe një shije që thamë dhe që ne kërkojmë. Dhe jemi gati të shti, jemi gati të shti, për t'i shtuar dhe pak borzilok. Mos rëndojmë shumë ke dora, borzilokun, sepse nuk duam t'i prishim dhe shijen komplet. Dhe bëjmë një mix erzash, ku se cila të luaj rolin e saj dhe t'japi një shije fantastike, jo të rëndoj njëra me tjetërën, por t'jen të gjitha bashkë, uniform dhe të ketë një shije fantastike. Tashti është ajo që ju thash, ne kërkojmë pra dhe këtë sukon që formohet, kjo suko këtu, kjo është ai lëngu i famshëm, suko, vjen nga fjala italishte, fatikisht, sepse atje ne kemi marrë dhe këto receta për gjithësi, por është ajo që e mban makaronët të freskët dhe të rëshqitshëm në organizmin tonë. Për sot, nga hun, ju falenderoj që më ndoqët dhe do shikojmë që do t'a hedhim edhe këtu në pjatancë dhe do t'a rregullojmë paksa të nxjerrim në pa dhe krakalecat edhe midhjen, japim një bukuri, sepse siç kemi thënë që pjata në radhë parë kalon nga syri, pastaj direkt nga goja. I vëjmë dhe një zbukurir të ledhë, pra një erës të thjeshtë dhe të freskët, si që është koperi, për t'ju dhe një bukurir. Unë, nga ana ime, do t'ju rekomandoja edhe pak piper të kuq, jo djegës. Pra, është një piper i kuq, jo djegës, ka një shije fantastike dhe unë e përdorë shpesh. Këtë mund t'a gjeni dhe në kompaninë tonë, dhe në gjitha dyqanet që ju mund të rastisni në dyqanet e kompaninës tonë në Randi. Besoj se ju e papë dhe aroma që vjen këtu të dashur miq është shumë të nduse. Po ta provoni, do ju thosha, ju bëhet.